Përshëndetje, sot do të përgatis kuleç buke me kore. Janë tepër të shijshme dhe përgatiten mjaft lehtë. Përbërësit që na duhen janë 350 ml ujë të ngrohtë, 500 gram miell, 1 lugë e ushqimit sheqer, 1 lugë e ushqimit kryp, edhe 1 lugë e ushqimit maj apo far buke. Ja fillojmë me përgatit njëherë farën e bukës. Në ujë të ngrohtë e qesim 1 lugë sheqer. Përzim derisa të shkrihet. Edhe ja shtojmë 1 lugë farë buke. Edhe i përzim bashkë. Kjo është shumë e rëndësishme, se duhet fara e bukës me u aktivizu. Këtu në këtë rast e shohim është e freskët. Tash e lejmë me pushu pakës, ja 10 minuta, edhe vazhdojmë. Kështu duket kur të aktivizohet fara e bukës. Nëse nuk e keni këtë efekt, do me thënë që fara e bukës apo majës i ka dalë afati. Tash po fillojmë të përgatisim brumin. 1 lugë e ushqimit kryp, e qitnin miell. Edhe unë përdori bishtin e lugës drunit me përzi. Edhe pja fillojmë me bo brumin, kapak edhe me përzi. Edhe kështu e përzini derisa të bëhet një brum. Edhe të harxhohet krejt mielli. Tash e punojmë me dorë. Brumi duhet me qenë i butë, edhe është pakës ju ngjitet nëpër dur, mirë po kur te punoni, ajo nuk ngjitet mu nëpër dur. Nëse ngjitet shumë, atëherë nëse është brumi shumë i lakt, atëherë i shtoni pakës miell. Po që në këtë rast po ngjitet, po jo shumë. Do thot, tu e ngjesh, ajo t'hiqet prej dorës. Do të kështu e ngjesh një 5 minuta. Nëse i boni lëvizjet e shpejta, nuk ngjitet. Edhe tash kështu të butë, e marrim edhe e lojmë 1 orë me ardhë. E pështjellni.
lejmë me ardhë në temperaturë të dhomës 1 orë. 1 orë ka kalu. Brumi është 2 fishu. E ngjeshim edhe një herë. Nëse ju ngjitet shumë nëpër dorë, edhe brumi është shumë i lakt, i qitni pak miell, po unë s'po kom nevojë. Edhe tash kështu e lejmë edhe një gjysore tjetër. E pështjellim prap. Të kthehemi mas gjysore prap. Brumi ka pushu edhe 30 minuta. Tash pe formojmë. Prej këtij brumi do t'i nxjerrim 6 kuleç. Pak miell. Musesht 6 kuleç në masat njëjta. Tash e bëjmë formën. Para se me I formu, pe ndezim furën. Furën e ndezim në 200 gradë. Për me pjekë marrim tepsin. Unë I kom qit letër për pjekje. Nëse nuk keni letër për pjekje, e lyni me vaj apo me gjalp. Pja fillojmë me pregadit kuleçt. Kuleçt veç pakës I bëni me dorë, që me marrë një formë gjatë. Nuk e shtypni shumë, veç sa me bo formën. Leni pak hapësirë
mes colegeve. Edhe kështu I lejmë me pushu 20 minuta derisa të na nxehet fura. Tash 20 minuta kulesht kanë pushu, po I përgatisim për pjekje. Po ja bëjmë një premje kuleshve për dekorim. Për me mujt me bo atë premje, duhen me pas një thikë shumë të mbreht. Edhe veç ja bëni premjen. Diku gjysmë centimetre. Edhe I lymë veç pakës me ujë. Tu kom ujë. Veç pak me ujë. Nëse s'keni këtë brushën, mundeni me lymë me dorë. Edhe tash I qesim një pjekë. Kulesht janë gati, janë pjekë 16 minuta. Dhe kështu I mbulojmë dhe I lejmë me pushu 10 minuta. Kulesht janë gati, janë pjekë shumë mirë, era pi vjen shumë e mirë. Mund t'i konsumoni si të doni, unë I përgatis 2 sendviqa. Era pi vjen shumë e mirë. Kjo ishte receta e kuleshve të bukës me kore. Faleminderit shumë për vëmendje, mirupafshim në videon e hershme.